Përshëndetje, mirë se vini në videot e Bank Mall. Unë jam Rea dhe sot do të kemi një review të këtij produkti këtu. Jeni gati ta shikoni? Është një tablet për fëmijët tuaj, super edukative. Ta hap dhe t'ua tregoj. Kjo është tableta për fëmijë me fush magnetike për fëmijët me përmasa 21.5 17.5 cm. Me anë të fushës magnetike, lapsi do të treq zaret e vegjël. Unë do ta provoj tani. Lapsi që po ju tregoj tani është me magnet në sipërfaqen e tij dhe do të treq zaret e vegjël. Në këtë mënyrë, me anë të magnetit, fëmijët do të formojnë në këtë tablet figura të ndryshme, shkronja, vija, si në ekran. Të provoj një shkronjë, por provoj vën të Bank Mall. Si që shikoni, do të vizatoj format të ndryshme geometrike. Për të fshirë figurat që kemi ndërtuar, mjafton që të shtymi pas në dorë. Një lodër edukative që ndihmon në zhvillimin e kreativitetit tek fëmia juaj. Tani mund ta bëni tuajën tabletën magnetike për fëmijët tuaj. Prandaj mos hezitoni ta porosisni këtë tablet në webin ton zyrtar Bank Mall, në rrjetet tona sociale Instagram, Facebook, apo mund na kontaktoni në numrin që është shfaqur në ekran. Ju mirëpresim, mirëpafshim, shihemi në video të tjera.